O ma, do ma blesh iPhone 15 për vit ri? Kismet, qofim që do të prej nga rroga. O ma, do ikim me pushime në 2024-ën? Po kismet mi ma, na i bizoti marrë, edhe shofim e bajmë. O ma, qa do bëjmë për vit ri? Po kismet mi ma. O ma, kismet do të thot po apo jo? Po kismet do thot kismet mi ma. Mu baj si kur se diti. O ma, unë po dali çik me shokët, do më japësh ca lek? Kismet mi ma, kismet. A man men që të ka thanë mami këtë vakt vitin që kaloj, ha, e man men? Po, mami, e di, kismet. Kismet, bravo, biri mamit e di, e di, ja, unë i quni zjoti. Po mirë, ma, qa do më blesh për vit ri? Kismet mi ma të vi viti ri, ka dhe pak kohë prit. O hua, ma, ky kismeti s'më dashka fare mua, ma. Qa është kjo kështu kot? Sa e vret menjen, po kismet mi ma, kush e di do doj vitin tjetër. Hajde tash i bëj një kafe mamit, lutem. Kismet, ma. Shi, të ngrita. Haj, zati ma, thot ky mu kismet. U bë, surati këtit. Hej, zati ma. Në qoftë se ju ka pëlqyer kjo video, jepini një like, follow këtu në TikTok kush nuk më ka akoma, edhe follow në Instagramin tim. Ju dua shumë. Kismet.